35 vjeçaria nga gostivarim iniciale më gjem brëm ka denoncuarse në periudhën kohore me sorës 8 dhe 20. Deri më tani, personat të panjohur kanë kryer një vjedhje të rënd në banesën e saj të lokalizuar në rrugën Nikola Parapunov, në Gostivar. Pasi që me forcë kanë hapur derën, kanë hyrë mbrënda dhe nga një komot në dhomën e ditës, kanë marrë një gjirdanari si dhe dyuna zapreari. Hajnat po ashtu kanë marrë dhe 4.000 denar, ndërsa ga dhome e gjumit kanë marrë 2 parfema për femra dhe 1 për meshkuj, të markave të njohura, pas shka pa u vërejtur nga skushe kanë lëshuar banesën. Me gjësendet e marra në banes kanë shkaktuar dëm që vlerësohet të jetë rreth 65.000 denar. Është kryer hetim, janë ndërmarrë masa për zbardhjen e rastit dhe po punohet në zbulimin autorëve të kësaj vjedhje. Mbrëm rreth orës 1:40 minuta në rrugën regionale Tetov Pirog, konkretisht në fshatin Bogovin, ka ndodhur një aksident komunikacioni ku janë aksidentuar dy vetura me targa të Tetovës, një Opel Astra i drejtuar nga 18 vjeçari me iniciale VL nga Siniçani, si dhe një Skoda Felicia e parkuar pronë e 55 vjeçarit me iniciale ZI nga Bogovina. Pas goditjes në veturën e parkuar, vetura e tipit Opel Astra ka goditur murin, pas shka lëndime trupore kanë marrë dy bashkulltarët, të moshës 16 dhe 17 vjeçare nga Siniçani. Me anë të një veture tjetër që të dy janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë janë transferuar në klinikat e Shkupit. Është kryer hetimi kompletuar dhe po vërtetohet shkaku i aksidentit, në të cilin dëmi shkaktuar material vlerësohet të jetë rreth 50.000 denar. Dje rreth orës 9 të mëngjesit në autostradën Tetov-Gostivar në afërsi të mbikalimit të Gradecit, një veture tipit Daihatsu Terios me targa të Shkupit e drejtuar nga 51 vjeçaria me iniciale LG nga Shkupi, ka humbur kontrollin mbi automjetin dhe përpasoj ka goditur në murin e betonit të autostradës. Nga goditja LG përpasoj ka marrë lëndime të rënda trupore dhe më pas me anë të autoambulancës është dërguar në Spitalin e Gostivarit, ku pas marrjes së ndihmës së parë është transferuar në klinikat e Shkupit. Është kryer hetim dhe po vërtetohet shkaku i këtij aksidenti, si dhe gjithçka tjetër që ndërlidhet me aksidentin në fjalë. Fillimisht si shkak është mos përshtatja e shpejtësisë, përderisa dëmi i shkaktuar material vlerësohet të jetë rreth 60.000 denar. Në rrugën lokale Xhepçish Trepozh dje rreth orës 15 ka ndodhur një aksident komunikacioni ku një veture tipit Volkswagen Passat e drejtuar nga 50 vjeçari me iniciale IQ nga fshati Nerasht është aksidentuar me një traktor të tipit IMT 539 pa regjistrim, të cilin e ka drejtuar 43 vjeçari me iniciale MA nga Xhepçishti. Nuk ka të lënduar nga kjo ndeshje përderisa dëmi shkaktuar material nga ky aksident vlerësohet të jetë rreth 50.000 denar. Si shkak për këtë aksident është mos përshtatja e shpejtësisë me kushtet e rrugës.